Në 8 mars, në ditën ndërkombëtare e kushtuar gruas, në qytetin e Durrësit, i cili vetëm gjatë këtij viti është tronditur nga dy vrasje që viktima ka pasur pikërisht gratë, ndërsa nuk kanë munguar dhe rastet e tjera të dhunës fizike, është organizuar sot një marshim sensibilizues për t'i thënë stop dhunës ndaj grave. Në këtë 8 mars, ka qenë shoqata Genter Paqe e Siguri, që ka organizuar marshimin sensibilizues, të cilit i janë bashkuar dhe aktor të tjerë të rëndësishëm, si të rinj dhe të reja të qytetit, student dhe organizata të tjera lokale. Marshimi nisi në sheshin përpara drejtorisë vendore të policisë Durrës, pikërisht aty ku regjistrohet çdo rast denoncimi për dhunë të gjitha formave, aty ku çdo grua dhe vajzë troket. Me pankarta në duar, ku sensibilizohej për reagim ndaj dhunës, pjesëmarrësit nisën marshimin e tyre. Eriselda Shpata, përfaqësuese e shoqatës Genter Paqe e Siguri, u shpreh rreth nismës së këtij marshimi. Marshojmë sot në 8 mars për të promovuar të drejtat e grave. Gjatë vitit 2019, në këto 2 muajt e parë, kemi pasur 7 viktima, dy ndër të cilat kanë qenë viktima në qytetin e Durrësit. Vetëm 2 ditë më përpara kemi pasur një rrahje brutale nga ana e bashkëshortit, ndaj bashkëshortes së tij, që në momentin kur ajo vendosi që t'i jepte e fund dhunës dhe të zgjidhte martesën, u ra nga bashkëshorti. Ne mblidhemi sot për t'i dhënë zë të gjitha vajzave dhe grave, të cilat nuk janë më sot të sigurta në ambientet e familjes, aty ku presupozohet se lind dashuria dhe krijohet familja. Ajo u shpreh e kënaqur që kësaj nisme ju janë bashkuar dhe aktorë të tjerë të rëndësishëm, dhe veçanërisht djem e burra. Jemi shumë të gëzuar që mes nesh ka edhe çuna, ka edhe burra dhe kemi mbështetjen e gjithë studentëve. Eriselda Shpata e shikon si pozitiv faktin se pikërisht në këtë ditë gratë kanë nisur të sensibilizohen për t'i thënë jo dhunës, duke e konsideruar këtë ditë më tepër se sa një ditë feste, një ditë ku kërkohet siguri për çdo grua dhe vajzë. Mesazhi që ne përcjellim është që duhet të përfshihemi më tepër në mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave të grave, të bëhemi zëri atyre që sot për një arsye apo për një tjetër, për fat të gjithëve ne, që në momentin kur ka dhunë në familje, i mbyllim syt apo mbyllim veshët, të kërkojmë respektim të drejtave. Marshimi i pjesëmarrësve vijoi më pas në mënyrë paqësore drejt qendrës së qytetit, ku u mbyll përpara godinës së bashkisë.